Një kompetencë tjetër e këtij programi pra Pride bazohet edhe te adresimi i vonesave zhvillimore, që më ka bërë shumë përshtypje realisht. Si shkon kjo, si varion adresimi i vonesave zhvillimore te fëmijët? Atëherë, duke pas parasysh që e tham edhe më herët, kërkoj ndihmojmë fëmijët në zhvillimin e komplet potencialit të tij, domethënë në këtë rast fëmijët të cilët për arsye të ndryshme, kalojnë në vështirësi të ndryshme, pa dashjen e tyre, po pa dashjen edhe familjes së tyre. Atëherë, këtu ndodh që mundën të kenë, domethënë përveç ngjecjeve të caktuara, pjesa e aspektit psikologjik, pjesa e pjesës traumatike, e cila mundet me qenë te fëmiu, kështu që këto janë ato nevojat e fëmiut, të cilat duhet të adresohen në momentin që fëmiu pranohet në këtë rast, në momentin që familja ballafaqohet me një diçka të tillë, domethënë me një nevojë të fëmiut, në këtë rast për adresimin e ndonjë nevoje të veçantë, po përveç asaj, domethënë në këtë pjesën e aspektit psikologjik, nuk është e lehtë me unda prej familjes biologike, nuk është e lehtë me kalu në për situatat e caktume, këto duhet të trajtohen, duhet të adresohen në mënyrë që të kalohet si vështërsi. Dhe më thonë që fëmiu të mund të ati plëcohet nevoja elementare në këtë rast e ti, e nevojes emocionale që fëmiu ka, që është shumë e rëndësishme që edhe për ne të rritunit në këtë rast, nëse veç dëshirojmë të jemi familje strehuse, te kuptojmë edhe këtë pjesën emotive, është rëndësishme dhe qenë vetëm psikolog. Duhet të kemi informatën që nëse një fëmi ka pas një jetë jo të letë në këtë rast pa dashjen e ti, atëherë duhet të adim edhe të kuptojmë natyren e ti, të kuptojmë edhe sjelljen e ti, në mënyrë që të ndihmojmë se cilit prej tëne. Për këtë arsye dhe kjo është kompetenca të cilin e programi Pride, dhe më thonë përmes sesioneve informuese të detajume në këtë rast, ku lidhët pjesa atashim, se si kriot ajo lidhja familjare. Nëse ndodhë shkputja në këtë rast mes familjes biologike dhe edhe fëmiu, cilat jonë ato sjelljet që fëmiu i manifestan, qëfar duhet të ndihmojë? Deri tek pjesa e humbjes, në momentin që ndodhë që ndjeni prej prindve nuk është më në jetë, cila është reakcioni i fëmiu, që janë shumë informata të rëndësishme që ti ketë se cili prej, dhe më thonë, në këtë rast prindve që dëshirojnë të jem familje strehuse. Në mënyrë që të adresojnë pikrish nevojën e fëmiut. Ndërkohë, me që jemi tek familje strehuse, do doja të dija shumë nëse na shkruan do një prej familjeve që po na shikojnë dhe kanë interesim, ku mund të adresohen dhe të bëjnë pjesë këtij zinxhiri të familjeve strehuse, ndoshta ka edhe të tjerë që dëshirojnë. Po, pa tjetër, që edhe ne i ftojmë për qenë edhe kushdo qoftë që është interesuar. Sigurisht që spari pika referente janë qendrat për punë sociale, që janë institucionet dhe mekanizmi kryesor që e pranon në palët e interesuara, e ka informatat, dhe pastaj familja e proceson kërkesën duke u bazuar në kriteret që qendrat për punë sociale dhe mbi legislacionin aktual që familja do t'i plotësaj. Me gjitha të pas plotësimit kriterëve, sigurisht që qendra është një prej aktarëve dhe bashkëpunëtorve tonë, ne do t'jemi bashkë për t'i ofruar pastaj këtë pjesën e mbështetjes përsa i përket informimit rekrutimit. Ndoshta vlen me theksu që programi do t'i ndihmon edhe pothuaj se deri tash i ka përfshi edhe aktarët institucional, mënyrë që edhe ata me strukturu pjesën përsa i përket informimit, rekrutimit, çfarë janë përgjegjësitë, çka i pret një familje strehuese, në mënyrë që me marrë gjithë pakon e informatave, dhe pasaj familja është e gatshme për të rrugtu, se nuk është një, me thonë, një kërkes që bëhet shumë shpejt edhe me njëherë mund të kaloj. Po, kjo është ideja, do të thotë që gjithë sistemi me qenë në linjë të njëjtë, nga qendrat për punë sociale, që pasaj i thrasin organizatat qoftë ne apo të tjerë që ofrojmë programit të tila, për të qenë në një rrath mbështetës për familje strehuse, derisa ata e marrin një fëmijë, monitorohen dhe për cilën për sfidat ose çfarë do që mund të përballojnë. Po, dhe fatmirësisht, Sosfati dhe të gjitha qendrat për punë sociale kanë një bashkëpunim të ngushtë, ndër vite keni pasur
ta themi një bashkëpunim aq të forca që shumë familje strehuese, por edhe shumë fëmijë kanë gëzuar jetese normale te këto familje strehuese duke falendëruar komplet bashkëpunimin dhe zinxhirin fort që kanë krijuar si institucione. Po. Dhe kjo në këtë kanë përfituar pastaj në këtë rast, domthon vetëm me u, me u li, domthon fëmijët janë kanë gëzuar këtë drejt. Edhe në sos familje tona, të cilat veç i kemi pjesë e komunitetit tash dhe janë ato të cilat e ofrojnë këtë mbrojtje. Ndërkohë, Arjan, po më lënë shumë përshtypje dhe është një prej pjesëve më emocionale gjatë kohës sa punoj dhe kam bashkëpunuar me Sosfatrin, ajo ndjenja dhe raporti emocional që ndërtonit tek fëmijet, qoftë me familjes rëuse, qoftë me stafin e Sosfatit.